Përshëndetje dhe njëherë. Pra, ky postimi sotën ka lidhje me hënën e plot, që në datën 16 zhvilluat në shenjën e peshores, por përse ka kaj shumë rëndësi? Ka rëndësi sepse përveç faktit se është hënë e plot, ku thiremi gjatë çdo hënë e plot të bëjmë mbyllje të caktuara, të cikleve të caktuara të jetës tonë ose të situatave që nuk ecin në jetën tonë, ose përmbushim të gjitha ato si të thuash, kërkesa që hëna e re nga vendos në fillim të çdo muaj, atëherë është e rëndësishme për faktin se zhvillohet midis një aspekti goxha të vështirë, është një aspekt negativ me Plutonin, por është nga tjetër një aspekt pozitiv me Saturnin, që do të thotë tani, që fa do të thotë kjo? Do të thotë se gjatë kësaj dite, vetë dita, le të themi, është shpërthyese. Duhet të dim se gjithmonë hëna e plot është aktive 4 ditë para, 4 ditë pas, ka raste dhe më shumë ditë se kaq, por që le të themi në këtë raste është 4 ditë para dhe 4 ditë pas, pra influencën e saj e ndjejmë që tani, le të themi, dhe kemi për ta ndjerë edhe më tepër sa i afrohemi kësaj date, e humbet intensitetin sa më shumë largohemi nga kjo datë dhe afrohemi le datës 20 me 21. Atë cilat janë shenjat që preken më tepër? E para duhet të thënë se është një hënë e plot e cila ndodh në aksin ose realizohet në aksin peshore dash. Atëre shenjat që preken së tepër më janë shenja e dashit e peshores, e gafores, e britsjapit, së të mos ata që kanë lindur në dhjetëdicin e tretë të këtyre shenjave. Pra prek dhjetëdicin e fundit të këtyre shenjave, por nuk do të thotë se na dhe pa prekur gjithë në të tjerë. Gjithmonë, si do sigurisht do të kemi parasysh se është dielli, pra shenja është shenja jonë, ajo e cila influencohet fillimisht, pastaj shikojmë horoskopin, por edhe hënën. Nëse kemi të vendosura në këto shenja që sa po përmenda, dhe sidomos në këto gradë, pra, ose të gjitha ata që kanë lindur rreth datës 24 me 28 të këtyre shenjave, atëre duhet të kenë më tepër le të themi kujdes. Atë cilat janë çështjet që manifestohen apo që magnifikohen edhe më pastaj shpërthejnë për sa i përket kësaj dite, janë çështje që kanë të bëjnë me marrëdhënie, marrëdhënie personale ndër personale, pra bashkëpunime, marrëdhënie në çift, martesa, si të thuash, domethënë si përmarrje, si do që të jetë, domethënë çfarë do të gjë që ka të bëjë me bashkëpunime, me harmoni, me gjëra që kërkon mbarvajtje, me gjykata, pse jo, me ligje, me deri diku gjyqësore administrative si çështje, atë të gjitha këto preken dhe preken në natshëm. Lërë më pastaj që kemi gjithë aksin, domethënë që kalon prek edhe shenjën e dashit dhe këtu tani shpërthejmë me të vërtetë sepse ajo është një shenjë e kryesuar nga Marsi. Marsi dihet që është përthyse, është përthyse si planet, është planeti i luftës, i përplasjeve, i aksidenteve, i çfarë do të gjelë temi që sjell një farë intensiteti të fortë në jetën e njerëzve. Kështu që pra brenda kësaj dite kemi shumë kujdes për sa i përket çështjeve të sapo përmendura, pra nëse edhe çfarë po them, kemi mbylljen e cikleve të ngjarje të rëndësishme, kemi shumë dhunë ama, kemi shumë dhunë, siç thash kemi plasje, kemi dhunë, kemi lufta që kemi dhe po e shikojmë dhe ajo ka për të shpërthyer, ka për të intensifikuar dhe më tepër afër kësaj date, do mendohet të kërkojmë të ndo, do kërkojmë të kemi zgjidhje si jetën tonë personale dhe në dhe mbar botërisht do shikojmë që do jeta tendenca për të gjetur një farë zgjidhje kundrejt problematikave të rëndësishme, por nuk mund të lëm pa përmendur këtu edhe efektin që ky aspekt, le të themi, ose ky fenomen ka për të pasur edhe mbi tokën, natyrën, pra kështu që nuk është e çuditshme të shikojmë shpërthime natyrore ose fenomene natyrore të forta në të gjithë botën, në mbar botën. Atëherë, siç po e thosha pra, preken rëndshëm marrëdhëniet, bashkëpunimet, çfarë do të gjë që martesë apo divorc, pra ata që janë në një proces divorci duhet të kenë shumë kujdes sepse do të jenë shumë intensive, le të themi, ngjarjet afër këtyre ditëve. Dhe çfarë do të gjë që duhet ta bëjmë, do ta bëjmë me qetësi të plot, duke u munduar që të mos përfshihemi situata rrezikioze, të mos përfshihemi situata që na vënë me të vërtetë në rrezik. Shiko, është
dashi është rrezik, është aksidenti, është diçka e nxituar, është e pamenduar, diçka që nuk e mendoi, por thjesht veproi dhe pastaj vuaj pasojat. Atë siç e thash unë, plot të rret për mbyllje ciklesh, ndryshimesh. Nëse nuk e pranojmë ndryshimin, atë ndryshimi vjen më drastik, na detyron që ne të ndryshojmë kurs edhe drejtim. Pra, bie që brenda kësaj date ose afër këtyre datave, siç edhe e thash, pra 4 ditë para, 4 ditë pas, i bie që jemi me të vërtetë shumë të kujdesshëm, të kemi kujdes se çfarë themi, si e themi, të mos mos të futemi pra në përplasje, në debate, në ngritje zëri është me fakta, sepse situata mund të degeneroj edhe për më tepër. Çfarë kemi çështje të rëndësishme, duam s'duam ne do vinë drejt një fundi. Pra nuk themi, shiko ki kujdesi tani, mundo që të gjitha shtyr sa më shumë, sepse nuk shtyhet normalisht. Kërkon zgjidhje dhe kërkon zgjidhje imediate, çfarë lloj gjëje që lidhet me çështjet e sipër përmendura, kështu që të gjithë ju që jeni të përfshirë në çështje ligjore, administrative, divorce, siç e thash, zgjidhje martese ose zgjidhje një situate konfliktuale në familje ose në martesën tuaj, në çfarë lloj gjëje që ofron ska të bëjë me shoqëri, shoqërizim, atëherë keni kujdes ta bëni këtë në mënyrë sa më të qetë. Sam të jemi sa më të duruar, mundoni të jemi sa më të duruar, e tam, cilët janë shenjat që përmendem, që përmendem janë shenjat si dashi, gaforia, peshoria dhe mbritësjati, pra këtu kemi kujdes në të mësef këtyre shenjave. Mos të arrojmë që dorëhim Plutonin dhe Plutonin dhe si përfaqe që përdo dhe gjë që ne nuk duham që do dalim si përfaqe, duke bërë dhe më shpërthyese situatën dhe këto ditë. Kështu që mundohemi prandaj të mundohemi të ruajmë qetësinë, nga tjetër Saturni që është trekëndësh me pra është në aspekt pozitiv me hënën e plot kërkon që të jemi me këmbë në tokë, të shikojmë gjërat me sy real, objektiv, të mundohemi të jemi të ftohtë në qasjen e problematikave të ndryshme, gjatë ftohtë në sakt. Kështu që le ta kalojmë me këtë hënë të plot me sa më tepër sportivitet jetë mundur, nuk e di se sa do arrije, por që sado të jetë të mundohemi të paktën të marrim me sa më shumë sportivitet në mënyrë që le të themi të vuajmë me sa më pak pasojat e saj në jetën tonë. Por sido që të jetë, çfarë do gjë që është për të ikur do iki, çfarë do cikli që është për të mbyllur do të mbyllet. Dhe kjo nuk është një gjë e keqe, por kundrazi është diçka shumë e mirë që na jep mundësinë pastaj të lëmë çfarë do gjë të ngjecur të kalbi pas dhe të vazhdojmë pastaj tek një sa ardhmë shumë më premtuese dhe shumë më pozitive.